Gjermania refuzon thirrjen e Shteteve të Bashkuara për të siguruar trafikun detar në ngushticën e Hormuzit. Teherani e cilësoi sot foshnjarak vendimin e Washingtonit për t'i vendosur sanksione ministrit të jashtëm iranian. Ushtria turke dhe industria e saj e mbrojtjes pësojnë miliarda dollar humbje pas përjashtimit nga programi i avionëve luftarak amerikan F-35. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të flasim rreth procesit nisur për zgjedhjen e anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese në Shqipëri. Do keni gjithaqë mundësinë të ndiqni në një intervistë me zotin Viktor Martini, ish i burgosur politik për disa nga çështjet më të ndjeshme që po përjeton sot Shqipëria. Gjermania refuzoi thirrjen e Shteteve të Bashkuara që t'i bashkohet misionit ndërkombëtar për të mbrojtur trafikun detar në ngushticën e Hormuzit. Ministri i jashtëm gjerman deklaroi se çështja kërkon një zgjidhje diplomatike në mënyrë që të ulen tensionet. Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar nga Gjermania të bashkohen Francës dhe Britanisë në misionin për të siguruar trafikun në ngushticë, zonë kjo ku cisterna të mëdha ndërkombëtare transportojnë të paktën 1/5 e furnizimeve me naftë pa përpunuar të botës. Do të mbajmë lidhjet e hapura në çdo anë dhe do të gjejmë mënyra të krijojmë besim dhe të ulim tensionet. Kërkohet një zgjidhje diplomatike. Nuk duhet një zgjidhje ushtarake dhe unë nuk njoh dikë që beson se kjo është zgjidhja. Tensionet në lindjet e mesme janë shtuar pas akuzave që Shtetet e Bashkuara dhe Irani i bën njëri tjetrit për rrëzimin e avionëve pa pilot në afërsi të ngushticës. Veç kësaj, Britania konfiskoi një cistern iraniane afër Gibraltarit që Londra beson se ishte duke transportuar naftë për në Siri. Rojet revolucionare të Iranit u kundërpërgjigjen duke marrë kontrollin e një cisterne nafte britanike në ngushticë. Javën e kaluar, Britania kërkoi veprem nga nisma detare e Evropës, por Washingtoni insistoi të drejtojë misionin. Udhëheqësit evropian janë ngurrues të mbështesin misionin e udhëhequr nga SBA-t, i cili mund të tensionojë edhe më shumë rajonin. Mospajtimet midis Teheranit dhe Washingtonit nisën kur presidenti Donald Trump anuloi marrëveshjen bërthamore me Iranin dhe vuri sanksione ndaj qeverisë islamike. Presidenti iranian Hasan Rouhani e cilësoi foshnjarak vendimin e Shteteve të Bashkuara për të vendosur sanksione ministrit të jashtëm të vendit të tij. Zakonisht masa të kësaj natyre e ndalon një person të caktuar që të vizitojë ose të kalojë tranzit në Shtetet e Bashkuara. Në një fjalim televiziv të njëjtën, presidenti iranian Rouhani tha se Shtetet e Bashkuara në një kohë që pretendojnë se duan të negociojnë me Iranin pa parakushte, i vendosin sanksione ministrit të jashtëm. Një qeveri e cila beson se është një superfuqi botërore, i friksohet një interviste të ministrit tonë të jashtëm. Është plotësisht e qartë se të gjitha shtyllat e shtëpisë së bardhë kanë nisur të lëkunden për shkak të fjalëve dhe arsyetimit të një diplomati të ditur e të sakrificës, tha ai. Në urdhrin ekzekutiv, ministri i jashtëm iranian Mohammed Javad Zarif akuzohet se vepron ose duket se vepron në emër të udhëheqësit suprem të vendit të tij, Ayatollah Ali Khamenei, i cili së fundmi është futur në listën e personave të departamentit të thesarit ndaj të cilëve rëndojnë sanksione. Në një deklaratë, sekretari i shtetit Mike Pompeo tha se vendimi është një hap tjetër drejt mohimit të burimeve regjimit iranian, fal të cilave kanë kryer akte terrori dhe kanë shtypur popullin iranian. Zakonisht masat të kësaj natyre e ndalojnë një person të caktuar të vizitojë ose të kalojë tranzit në Shtetet e Bashkuara. Në një reagim, ministri i jashtëm iranian tha se veprimi i Shteteve të Bashkuara nuk do të ketë efekt mbi të apo mbi familjen e tij, pasi ata nuk kanë prona apo interesa jashtë vendit. Ndërkohë, sipas një zyrtari të lartë të Departamentit të Shtetit, zoti Zarif pritet të gëzojë imunitet ndaj arrestimit në rastin e udhëtimeve zyrtare për në Kombet e Bashkuara që mbahen në New York.
Të mërkurën, zyrtarët amerikanë bën të ditur se nuk e konsiderojnë më Muhammad Javad Zarifin me ndonjë vlerë për diplomacinë. Administrata e mëparshme e Barack Obamas bashkëpunoi me të për të hartuar një marrëveshje shumë komshe bërthamore, nga e cila administrata Trump u tërhoq një vit më parë. Do ndalemi të shohim të tjera zhvillime, pezullimi që Washingtoni bëri shitjes avionëve luftarak F-35 Turqisë, i ka dhënë një goditje të fortë si ushtrisë turke, ashtu dhe industrisë së saj të mbrojtjes. Blerja nga Ankaraja e sisteme ruse të mbrojtjes raketore, S-400, bëri që presidenti Donald Trump të i pezulloj Turqisë shitjen e 100 avionëve F-35. Washingtoni thotë se sistemi raketor rus mund të rrezikojë teknologjinë e avionëve amerikanë. Prodhuesit turq në fushën e mbrojtjes kishin një pozicion të lakmuar si partner të përbashkët në projektin me vlerë $400 miliardë të prodhimit të avionëve F-35. Pritej që kompanitë turke të fitonin rreth $10 miliardë fal prodhimit të 900 pjesëve të aeroplanet. Zyrtarët amerikanë kanë njoftuar largimin përfundimtar të Turqisë nga programi brenda marsit të vitit 2020. Hamza bin Ladeni, djali dhe trashëgimtari themeluesit e Al-Kaides Osama bin Ladenit, dyshohet se është vrarë gjatë një operacioni të mbështetur nga Washingtoni. Lajmi u konfirmuat mërkurën nga zyrtarë që folën në kushte anonimiteti. Nga ana tjetër, gazeta New York Times njoftoi se djali i Osama bin Ladenit ishte vrarë gjatë 2 viteve të fundit në një operacion ku ishte përfshirë edhe Washingtoni. Por zyrtarët i thanë gazetës se qeveria nuk e ka konfirmuar ende lajmin për vdekjen e tij dhe nuk ka pranuar të japë më shumë detaje mbi këtë çështje. Në janar të vitit 2017, Shtetet e Bashkuara e përcaktuan Hamza bin Ladenin si person që ka kryer apo paraqet rrezik të konsiderueshëm për të kryer akte terrorizmi. Në Shqipëri, procesi i nisur për anëtarët e rinj të gjykatës kushtetuese nuk do të mund të çojë në plotësimin e 6 vendeve bosh të cilat duhet e emërohen 3 nga presidenti dhe 3 nga parlamenti. Në mbledhjen e fundit të 2 ditëve më parë, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka vendosur ndalimin e kandidimit ndërmjet të tjerëve dhe për Fiona Papajorgjin, Valbona Balën dhe Sinan Tafajin. Këta 3 emra ishin të vetmit që kandidonin për zëvendësimin e ish-anëtarit të gjykatës kushtetuese Fatos Lulo, të rrëzuar nga procesi i rivlerësimit të gjyqtarëve. Në një situatë të tillë, në përfundim të gjitha procedurave, parlamentit i duhet të shpallë një thirrje të re. Në këtë mënyrë, gjykata kushtetuese, e cila aktualisht ka vetëm një anëtar, fitore Tushën, pritet që të ketë vetëm 5 anëtar të rinj, duke bërë që numri të shkojë në limitet e funksionimit të saj dhe mundësisë vendimarrjes vetëm me 6 gjyqtar. Por ky proces rrezikohet edhe nga një moment tjetër që mund ta reduktojë edhe me një tjetër anëtar gjykatën. Për shkak të numrit të kufizuar të kandidatëve që janë përzgjedhur, gjithçka duket se do të jetë në dorë të presidentit Ilir Meta. Nëse në një rast kreu i shtetit për 3 vendet vakante të shpallura prej tij do të përzgjidhte emrat e Arta Vorpsit, Besnik Muçit dhe Elsa Toskës, atëherë automatikisht do të mbetej pa kandidat vakanca e shpallur nga parlamenti për zëvendësuesin e ish-anëtarit Vladimir Kristo. Ky rast mund të tejkalohet nëse do të ketë një koordinim mes 2 institucioneve në mënyrë që të mos pengojë njëra tjetrën dhe presidenti do të sillte të paktën një nga 2 kandidatët e tjerë të kualifikuar. Në Kosovë, lidhja demokratike po përgatitet për kuvendin zgjedhor që pritet të mbahet më 3 gusht, ku pritet të zgjidhet gjithashtu edhe kryetari i partisë. Zgjedhjet brenda kësaj partie kanë zgjuar interesim të madh, pasi ajo shihet si një forcë politike me peshë në skenën politike në raport me zgjedhjet e reja të parakohshme që pritet të mbahen në Kosovë pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj. Mollsi na sjell korrespondenti ynë Leonat Sheu. Lidhja demokratike e Kosovës mblodhi të njëjtën kryesinë e saj për të diskutuar përgatitjet për kuvendin zgjedhor që pritet të mbahet më 3 gusht dhe zgjedhjen e kryetarit të partisë. Deri më tani asnjë nga anëtarët e partisë nuk ka pranuar zyrtarisht që do të kandidojë për të udhëhequr Lidhjen Demokratike të Kosovës, e cila muajve të fundit ishte përballur me probleme gjatë zgjedhjeve brenda degëve dhe nën degëve nëpër Kosovë. Por zyrtarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës thanë sot se disa anëtarë të saj kanë shprehur interesim për të marrë postin e shefit të partisë dhe se sipas zëdhënësit Besian Mustafa, kryesia po punon vazhdimisht për të kërkuar një kandidat të përbashkët. Duke u mbështetur në statutin e LDK-s dhe për të garantuar mbarvajtjen e punimeve të këtij kuvendi zgjedhor, kryesia vendosi që t'i propozoj kuvendit anëtarët e komisionit statutar, komisionit verifikues, komisionit kandidues, komisionit zgjedhor si dhe kryesisë së punës.
Po ashtu, u diskutua edhe çështja e kandidaturave. Kryesia vlerësoi lart interesimin dhe pretendimin për të kandiduar nga disa kolegë në kryesi me kontribute shumë të larta në LDK këto 30 vitet e fundit. Kryesia, si e gjithë antarësia e LDK-s, vlerëson se është shumë e rëndësishme që në krye të partisë, pra të LDK-s, të jetë një figurë përbashkuese, zgjidhje për cilën po punohet intensivisht sot deri në 3 gusht. Zgjedhjet e brendshme në Lidhjen Demokratike të Kosovës kanë zgjuar interesim të madh pasi që aktualisht kjo parti është më e madhe në parlament për nga numri i deputetëve dhe shihet si forcë politike me peshë për skenën politike në zgjedhjet e reja të parakohshme që pritet të mbahen në Kosovë pas dorëheqjes së kryeministit Ramush Haradinaj nga posti i kryeministrit. Megjithëse ende nuk dihet kur do të mbahen zgjedhjet në Kosovë, partitë politike tashmë po sillen thuajse ka filluar fushata paraelektorale. Megjithatë, Kosova është ende në pritje të një vendimi se çfarë do të bëhet më tej. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka bërë të ditur se është i gatshëm që të shpallë zgjedhjet e reja nëse partitë politike nuk janë në gjendje të gjejnë zgjidhje tjetër pas dorëheqjes së kryeministrit. Presidenti Thaçi filloi të martën këshillimet me partitë më të vogla të komuniteteve, ndërsa një gjë të tillë do të bëjë edhe me partitë tjera më të mëdha të vendit për të gjetur një zgjidhje për situatën aktuale. Ai ka para vetës 2 mundësi, të ofrojë një mandatari të ri nga shumica e deri tashme parlamentare mundësinë për të ngritur një qeveri të re apo të arrijë një marrëveshje me partitë politike për të shpallur zgjedhjet e parakohshme. Por deri tash partitë politike kanë hedhur poshtë çdo mundësi tjetër përveç zgjedhjeve të reja, ndërsa një pjesë e tyre ka kërkuar nga presidenti që të veprohet më shpejt, në të kundërtën do të hedhë nisëm për shpërndarjen e parlamentit. Kosova po përballet me një situatë të paqartë politike pas dorëheqjes së kryeministit Ramush Haradinaj, i cili javën e kaluar u thirr për të marrë në pyetje nga prokuroria e posaçme në Hag. Kushtetuta dhe ligjet nuk sigurojnë qartësi të plota në situata të këtilla, si kjo me dorëheqjen e kryeministrit, që është rasti i parë që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës, dhe kjo nxiti debate edhe për rolin e qeverisë në largim. Kryeministri në dorëheqje ju drejtua gjykatës kushtetuese me kërkesë për sqarim të situatës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Viktor Martini, ish burgosur politik, thot se kanë shumë zhgënjime nga 27 vitet që pas rënies komunizmit. Nga vizitat e tij të shpeshta në Shqipëri, ai thot se sheh një polarizim të skajshëm të jetës politike dhe kjo sipas tij nuk e lejon demokracinë të funksionojë. Zoti Martini u dënua në vitin 1956 me 10 vjet burg, ndërkohë njerëzit më të afërt, familjes së tij pësuan të njëjtin fat, por disa edhe më të rënd. Nga Bostoni, ku jeton aktualisht zoti Martini, foli në Skype me kolegun ton Ilir Ekonomi mbi disa prej çështjeve të ndjeshme që po përjeton sot Shqipëria. Kena vujt shumë, kena shpresu shumë dhe jena zhgënjë të mërçisht. Demokracia nuk ka funksionu. Filloi mrapsht. Të dihet më se partitë që u kriju në kohën e Ramiz Alis nuk ishin gjatë tjetër, si mas bot kuptimit tem, veç satelit. Me kriju një urë ku diktatorët me durët për gjaku në kalojnë balla në llogari ashtu si që kalune. Kjo është zhgënim. Nuk është vetëm kjo, por këtë ka përcaktu ma mirë që gjithkush presidenti i Çekoslovakisë Havel. I fali gjithçka diktaturës, por nuk mund t'i fali deformimin e ndërgjegjes një popullit. Ndërgjegja një popullit do deformu keqas. Është shumë e vështirë kur diçka shtrëmnohet me çu në vendin ku ishte. I pyetur se kush humbi dhe kush fitoi realisht në zgjedhjet e qershorit, ku opozita nuk mori pjesë, zoti Martini thotë: Humbi populli shqiptar që u sorollat të rrugëve, në demonstrata aneje këtej, sepse votimet nuk ishin fitoria e Partisë Socialiste, po ishte dhurata e Berish së bashkut me Bashën që ja dhurunën tavolinë fitoren.
edhe gjithkush manej e për dhurata është e lakmueshme. U braktisën demokratë të vërtet Shqipërisë. Lufta është në parlament. Në parlament u do të me luftu për drejtat kundër shtarit tonë. Se nuk ma qëtë goja ashtu si flasin politikanët shqiptarën miqë me një tjetërin. Zoti Martini foli për faktin që në Shqipëri politikën e dominojnë të fortët dhe sipas tij kjo është një kulturë e trashëguar nga diktatura. Nuk mund të vinë demokracia kur nga ish komunistat. Këtë kam thënë edhe në librin të dëshmojën hija dhe vujtja. Kena një të majtë të kuqe, por kena edhe një bluhe, mjaft kuqe. Viktor Martini thot se debatin për teatrin kombëtar e ka ndjekur nga vështrimi i tij si ish i burgosur politik. Ashtë një llorat, një stall baktish që na lanë italianët, ku u kthy në një teatr, ku shtresa jeme, unë me shok, nuk mund të hynim mren, sepse me këto artista që ishin atë kohë edhe janë edhe sot një pjesë, ishin përqeshunit, dhe ishim u përqeshëm dhe u diskreditoshëm si tradhtar të edhe. I bashin gjitha këto, intelektualët dhe artistat e mjerë, pse donin të mjetonin me i kashat buk të shtym për i vërftinë. Vllazën artista, me talentin tuaj të shmoj, por mos e shfrytëzonin nëpërmjet pikpamjeve politike. Teatri vjetër duhet shem, duhet ndërtu një ndërtes, një teatr madhështor që të përgjasin kulturës dhe teatrit të Evropës, ku ne jena pjesëtarë të saj. Ju falem ju në erës, si gjithmonë, për mundësin që më nepni me dhanë menimet e mia, jashtë interesave partjake, jashtë interesave gjepave, por se më dhem shpirti për popullin shqiptar. Ishte në presidenti Amerikan Joe Biden, ishte në qendër të debatit presidencial demokrat mërkurën dhe shpesh u bë objekti sulmeve të disa prej 9 rivalëve të tij. Por zoti Biden u kundërpërgjigj dhe argumentoi me forcë se është demokrati që ka më shumë shanse të fitojë ndaj presidentit Donald Trump vitin e ardhshëm. Në natën e dytë të debateve demokrate në Detroit, kandidati që ka më shumë mbështetje, Joe Biden, u përball me shumë sulme nga rivalët e tij lidhur me kujdesin shëndetësor, imigracionin, ndryshimet e klimës dhe drejtësinë penale. Por edhe zoti Biden u kundërpërgjigj ashpër ndaj kritikëve, përfshirë senatore nga Kalifornia Kamala Harris, lidhur me propozimet e tyre për sistemin shëndetësor. Dhe që t'jemi sinqertë dhe i drejtë për drejtë, nuk mund të fitosh ndaj presidentit Trump me propozime të kundërta për këtë plan. Mendoj se duhet ta mendoni mirë ato që po thoni, reflektoni dhe kuptojeni se amerikanët duan qasje të kujdesi shëndetësor dhe nuk duan që kostoja të jetë pengesë për ta pasur atë. Zoti Biden u përplas gjithashtu për imigracionin me ish-sekretarin e strehimit në administratën Obama, Julian Castro, i cili do që kalimi i kufirit të dekriminalizohet. Nëse kalon kufirin ilegalisht, duhet të dërgohesh mbrapsht, është krim. Duket se njëri prej nesh ka mësuar nga e kaluara dhe tjetri jo. Senatorja nga New Yorku Kirsten Gillibrand e sfitoi zotin Biden lidhur me disa komente të kaluara që ai ka bërë për gratë që punojnë. Shumë grave u duhet të punojnë për të mbajtur fëmijët. Shumë gra duan të punojnë që të kontribuojnë në komunitetet e tyre, ose nuk besoni të njëjtën gjë sot, ose përndryshe çfarë kishit parasysh atëherë. Unë kam qenë thellësisht i përfshirë tek amendamentet për barazinë në paga. Unë mora iniciativën për propozimin për trajtimin me respekt të studenteve në universitete. Ju ishit me mua në Universitetin e Sirakuzës dhe thatë se unë isha i angazhuar plotësisht për trajtimin e barabartë të grave. Nuk e di se çfarë ka ndryshuar, përveç se që ju po kandidoni për presidencën. Por kur nuk kritikoni njëri tjetrin, demokratët vunë në shënjestër presidentin Trump.
Një prej tyre ishte senatori nga Colorado, Michael Bennett. Jemi lodhur me një president që as nuk e vret mendjen për fëmijët tuaj apo të mit. Zoti president, fëmijët duhet jenë në shkolla, jo kafaze. Edhe zoti Biden vuri në shënjestër zotin Trump lidhur me disa komente për racën dhe diversitetin. Zoti president, le të flasim hapur. Ne e duam këtë vend, nuk do t'ikim. Jemi këtu për gjithmonë dhe sigurisht nuk do ta lëmë në dorën tuaj. Debati i ardhshëm i demokratëve është në shtator dhe mund të përfshijë më pak konkurrent për shkak të forcimit të rregullave kualifikuese. Mundësia që Britania të shkëputet në fund të tetorit në mënyrë të pakontrolluar nga Bashkimi Evropian pa pasur një udhëzues paraprak në formën e një marrëveshjeje dypalqe ka krijuar një situatë të trazuar politike për kryeministrin e ri britanik Boris Johnson. Presidenti Amerikan I përcolli urime të ngrohta kryeministrit britanik kur mori detyrën. Mendoj se mund kemi një marrëdhënie të shkëlqyer, sidomos në tregti. Mund të realizojmë 3 deri 4 herë më shumë shkëmbime tregtare se tani. Këto janë premtime të mirëpritura për kreun e qeverisë britanike, në një kohë që vendi përballet me rrezikun e një shkëputje të pakontrolluar nga Bashkimi Evropian, nëse nuk arrihet më parë një marrëveshje. Prandaj kryeministri Johnson I ka varur shpresat tek Shtetet e Bashkuara për mbështetje. Shtetet e Bashkuara kanë qenë dhe do të jenë për një të ardhme të parashikueshme, aleati, miku dhe partneri ynë numër 1. Ishte një mesazh në adresë të Amerikës, por dhe Evropës. Nëse qeveria britanike arrin të negociojë një marrëveshje të mirë me Shtetet e Bashkuara, ajo shpreson që kjo do t'i rriste pikë kur të ulet me evropianët për të negociuar. Ata që mbështesin këtë ide kanë varur shpresat tek simpatia që kanë dy udhëheqësit për njëri tjetrin. Ata të dy kanë plot pikat përbashkëta, jo thjesht flokët e verdh, por edhe natyrën impulsive, si dhe personalitete që duken më të spikatura se politikat që ndjekin. Po ashtu të dy kanë kufizime të ngjashme kushtetuese. Zoti Johnson ka një shumicë shumë të vogël në parlament. Në Shtetet e Bashkuara, demokratët kontrollojnë dhomën e përfaqësuesve dhe janë betuar t'i përmbahen marrëveshjes së të premtes së mirë që mundsojnë ndalimin e konfliktit në Irlandën e Veriut. Nancy Pelosi dhe demokratët në Kongres e kanë thënë shumë qartë se nëse vendoset kufi me Irlandën, Britania nuk do të sigurojë dot marrëveshje tregtare me Shtetet e Bashkuara. Përveç Brexitit, Britania ndeshet aktualisht me plot sfida të tjera. Irani mori nën kontroll para disa javësh një cisternë letare që lundronte nën flamurin britanik dhe po vazhdon procesin e pasurimit të materialeve bërthamore. Washingtoni shpreson që Britania do të ndjek shembullin e tij dhe do të braktisë marrëveshjen me Iranin. Në Hong Kong, protestuesit pro-demokracisë akuzojnë Britanin, dikur kolonizatore e këtij ishulli, se tani u ka kthyer shpinën dhe I ka lënë në dorë të Kinës. Ka një numër temash që mund të acarojnë marrëdhëniet SBA-Britani. Irani, Kina, ndryshimet klimatike, tortura, ka plot. Në Evropë ka plot që mendojnë se Brexiti po dëmton sigurinë. Nga pikpamja gjeopolitike, ata shqetësohen se ndodhemi përballë një periudhe të përçarjeve brenda perëndimit, ndërkohë që Rusia po ndjek politika revanshiste. Këto zhvillime po sjellin probleme jo vetëm në Britani, por edhe në Shtetet e Bashkuara dhe brenda Bashkimit Evropian. Ndërkohë Kina po shfaqet me forcë më të madhe në arenën ndërkombëtare. Boris Johnson ka folur për një epokë të artë që po lind, një koment që të kujton zotimet e presidentit Trump për ta bërë Amerikën përsëri të madhërishme. Por ndërkohë që mbeten rreth 3 muaj deri në momentin e shkëputjes së Britanisë nga BE-ja, ky vizion optimist mund të mbytet së shpejti në një mori problemesh të pakontrollueshme. Aktivistët e mjedisit dhe zhytësit gjetën një surprizë të pakëndshme në ujërat e Egeut pranë Greqisë dhe po punojnë për ta ndrequr. Ajo që duke si një brez I bukur koralor ishte shndruar në një vend me turinash, por kjo duket të jetë vetëm një nga sfidat e shumta me të cilat përballet ekosistemi delikat I deteve. Shtrati shumë ngjyrësh I detit mahnit me bukurinë e tij pranë ishullit grek Andros, por kur e panë më nga afër, zhytësit u befasuan nga ajo që zbuluan. Ishin qese të ngjyrave të ndryshme që vërviteshin, ishte vërtet tronditse për të gjithë ne që e pam. Ky brez I mahnitshëm koralor në këtë det kristal të pastër është pushtuar realisht nga qeset plastike.
Parafityroni detin e Karaibeve ku gjeni korale të gjitha ngjyrave. Ishte saktësisht e këtill, por në vend të koraleve kishte qese plastike. Organizata si AG and Rebreath pastrojnë ujërat pranë bregdeteve. Ata heqin sasira të pafundme mbeturinësh dhe testojnë nivelin e ndotjes. Dikur mendonim se oqeani është i pamat dhe nëse hedh diçka nuk shkakton ndonjë dëm, por mikroplastikat funksionojnë si magnete. Ato tërheqin kimikate dhe hormone, të cilat më pas hyjnë në zinxhirin ushqimor, hyjnë në peshqit që ne ham dhe ndodhen kudo rrotulnesh. Është toksike për njerëzit. Zhytësit hoqën rreth 300 kg rjeta peshkimi, 10 kg plastik të hedhur që kishte ngecur mes shkëmbinjve, por kjo ishte vetëm një pjesë e vogël. Edhe sikur të ishim 60 veta që të punonin për 5 ditë, nuk do t'i kishim mbledhur dot të gjitha mbeturinat që gjetëm. Greqia prodhon çdo vit rreth 700.000 tonë mbetjesh plastike. Nga këto 11 tonë e gjysmë hidhen në det dhe pjesa më e madhe e tyre rikthehet në bregdet. Kjo është vetëm një kujtesë jo e këndshme për vetëm një nga rreziqet për jetën detare në mbar globin. Adoleshent nga mbërbota morën pjesë në panajirin shkencor të organizuar nga kompania Google. Pjesëmarrësit konkuruan me hulumtime shkencore në garën për çmimin e madh prej $50,000. So this looks like there's no light passing through, but actually if you like cover it up, there's actually light. 16-vjeçaria Celestine Wenardi nga Indonezia shpjegon projektin e saj shkencor që mundëson shfrytëzimin e sensorëve për të matur nivelin e glukozës në trup pa pasur nevojë të merret gjak. Ajo është mes 20 ekipeve të adoleshentëve nga mbar botat që marrin pjesë në panajirin shkencor të firmës Google. Projekti që ju shpërblye me një çmim nuk është përpjekja e saj e parë në panajire shkencore. Para modelit që solla në panajirin shkencor të kompanisë Google, kisha një tjetër me të cilin dështova. Pjesa më e vështirë është të kuptosh nëse një projekt është ose jo i duhuri për një panajir shkence. Pjesa më e vështirë është të pranosh dështimin. Tuan Dolmen nga Turqia është munduar të prodhoj energji nga lëvizja e degeve të pemëve, që fermerët të kenë një burim alternativ energjie në fushë. Fermerëve u nevojitet energji për të vënë në punë sensorët digital që monitorojnë cilësinë dhe lagështinë e ajrit. Ideja ime e parë ishte gjenerimi i elektricitetit nëpërmjet insekteve, por nuk më dukej diçka etike për ta bërë. Shumë ide të nxënësve kanë synim të ndihmojnë njerëzit me aftësi të kufizuara, ose ata që trajtohen nga ndonjë lëndim. Daniel Kazantsev nga Rusia dëshiron të shndrojë lëvizjet si ato të gjuhës së shenjave në fjalë të vërteta. Kam krijuar teknologji që kupton pozicionin e duarve duke u bazuar në aktivitetin e muskujve. Zbulimi im ndihmon njerëzit që të komunikojnë përmes gjuhës së shenjave. Çmimin prej $50,000 e mori Fion Ferreira nga Irlanda. Ai ka krijuar një mënyrë për largimin e mbetjeve të vogla nga uji përmes magnetit. Jetoj larg dhe izoluar, prandaj më është dashur të ndërtoj gjithçka nga e para për ta testuar. Më është dashur të krijoja spektromatsin në vend që të krijoja një mikroskop. Ishte kënaqësi të bëja gjithçka në rrethana të kufizuara në vendin ku jetoj. Jo të gjithë këta adoleshentë do të vazhdojnë hulumtimet pasi të kthehen në vendet e tyre, por organizatorët e panajirit shpresojnë se të gjithë do të ruajnë shpirtin eksplorues. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë.